Po kësejmë të këtë problemet e dursit. Dursakët po hynë dimin e tretë pas tërmetit dhe derin ditën e zjedheve qeveria vëria derdi lumë parat për dëm shpërblime për bonus e qërash. Por për tre muaj nga gushti, deri para pak ditësh, bonuset e qërave nuk i e peshin qytetarëve gjinë halë, duke i vendosur në vërstirësi edhe për balë qëradhënsve qërkojnë parat që u takojnë me drejtë. Vetëm pas denoncimeve nga opozita dhe nga mediat, ka filluar shpërndarja vetëm e një muaj për një pjesë familjeve, të tjera të ende nuk kanë margjë. Nga 615 palate që patën dëmtimet gradës dësë një dërën dësë të në durës, rrëth 400 kanë marë parat dhe janë rekonstruktuar, pra vetëm 2 të tretat, një të tretat ende nuk është përë. Po dhe për këto nuk dhjetë se si janë bërë punimet dhe zhjetë se cila është siguria, për këto punime. Si e që janë shpërndarë para, kërësisht për para zjedhe për blerë votë në tyre. Nga rrëth 120 palate me dëmtim, dëmtim dësë katër, që është grada më e rëndë për para se të shembet, vetëm 10 palate janë në rritë për sepse vetëm për kaxë këri dedikuar, dhe që është më pak se 10%. Dhe nga 22 palatët shembur, vetëm 3 janë në rindërtim, dhe asë një nuk është dërshduar ende. Po hymë dimërin e tretë postërmet, por shpenzimet për atë mostrën prej betonit dhe qeliko që e quen i veljera, nuk janë dalur. Me një herë, në vitin me një herë pas tërmetin, në 2020, në i keni dedikuar 850 milion lek, asaj shëmtije. Dhe në vitin 2021, kjo shëmti gëlltiti plot 2.5 miljard lek. Pra në total, për dishka që nuk i duhet askujt, dorësakve jo jo, pas kujt tjetër, janë 3.35 miliard lek, ndërkohë që ata që u goditën rënd nga tërmeti, një pjesë e madhe të tyre ende nuk marin bonuset dëmë shpërblimin apo nuk regullohet shpina.